Ne jemi sërish në studio, tashmë do t'ju prezantojmë një material, është goxha interesant në fakt, i cili në sjell në fokus jetë gjatësinë. Thuhet që në popuj të ndryshëm natyrisht që ka edhe statistika të cilat na tregojnë se sa është mesatarja e gjatësisë së një individi, edhe ne në Shqipëri kemi të tilla, natyrisht që ka edhe sekrete të vogla të cilat nëse ne i respektojmë mund të na japin një mundësi për të shtuar disi vitet e jetës. Ani Elezi na sjell një reportazh goxha interesant lidhje me këtë temë, ndërsa unë ju përshëndes nga studio. Të gjithë duam të jetojmë më gjatë. Të gjithë duam të gjejmë formulën magjike për të jetuar sa më gjatë dhe sa më shëndetshëm. Por për të arritur këtë gjë, duhet të kalosh në disa etapa dhe duhet të ndjekësh një regjim, të cilën ne do ja u servirim nëpërmjet materialit ton nga ekspertët, të cilët i kemi marrë në intervistë për vizionin e pasdites. Kërkimet të shumta shkencore janë fokusuar në gjetjen e formulës magjike mbi jetëgjatësinë e njeriut. Konkluzionet janë të shumta në varësi të kulturave dhe vendeve mbi konceptin e jetëgjatësisë, por a varet nga vetë njeriu jetëgjatësia e tij, apo ajo është e paracaktuar nga geni i tij familjar. Jetëgjatësia është një proces i cili mund të përmirësohet për herë më shumë, sigurisht që mund të ndihmojnë ilaçet dhe teknologjia, por është e rëndësishme jo vetëm të kesh më shumë vite në jetë, por edhe më shumë shëndet. Kjo është ideja e jetëgjatësisë. Idealja është të hahet mirë, pra një ushqyerje e mirë, një stil jetese i mirë, pra një gjumë i rehatshëm, aktivitete fizike, përpjekje për një agjerim të lehtë. Por na ndihmojnë edhe integratorët ushqimor për të përmirësuar disa procese të metabolizmit në trupin tonë. Është një proces i gjatë, por që arrihet duke bashkuar sa më shumë gjërat e nevojshme për të patur një jetëgjatësi më të mirë. Sot ne dimë që i gjithë shëndeti jon varet 30% nga gjenetika, prindrit tan, kromozomet. Por 60 deri në 70% është në dorën tonë. Pra jemi ne që vendosim nëse do të jetojmë me shëndet apo me sëmundje. Pra, gjenetika ka rëndësi, por nuk është aq e rëndësishme sa mendohej dikur. Është më e rëndësishme si ne ndihmohemi me stilin e jetesës së përditshme. Ci aiutiamo con la vita di tutti i giorni. Kur flasim për jetëgjatësinë, një nga pikpamjet kryesore që një individ jetë i shëndetshëm, qoftë fizikisht, qoftë mendërisht, është edhe aspekti i të qenurit mirë me veten e tij, që do thotë nga ana psikologjike. Në fakt shpeshherë themi që të ndihem mirë me veten, do thotë që të harrojmë një pjesë të problemeve, të harrojmë angazhimet e mëdha që kemi dhe të bëjmë një jetë të qetë. Të bësh një jetë të qetë do të thotë jesh komod në të gjitha aspektet, flasim nga aspekti fizik, emocional, por qoftë edhe ekonomik, edhe social. Në mënyrë statistikore njihet që njeriu që është i dokumentuar më i vjetër në botë ka jetuar 125 vjet, edhe ka qenë një grua. Dhe gjenetikisht nga studimet e fundit shkencore është përcaktuar që jeta e njeriu gjenetikisht shkon deri në 130 vjet maksimum. Ushqimi është padyshim një element mjaft i rëndësishëm në ndikimin që ka sa i përket jetëgjatësisë së njeriut. Gjithashtu, stili i jetesës dhe shëndeti mendor është mjaft përcaktues sa i përket shëndetit mbi funksionimin e trupit ton. Vitet e fundit po shohim që shumica e të rinjve po interesohen shumë mbi atë çfarë do thotë shëndeti në të ardhmen, ti jesh mirë me veten, por mbi të gjitha të kujdesesh për veten që në një moshë më të vonë të bësh një jetë edhe më të shëndetshme nga pikpamja psikologjike. Prandaj them që në moshën e rinisë është mirë që të tregojmë një kujdes më të madh për veten, në aspektin fizik, por edhe në aspektin mendor, sepse flasim për bashkëjetesë me anktin, me stresin gjatë gjithë ciklit të jetës dhe detyrimisht që depresioni është një nga elementet që e shoqëron moshën e rritur të vonë. Io credo che una buona cultura della longevità. Unë mendoj që një kulturë e mirë e jetëgjatësisë mund të ndihmojë çdo njeri për të jetuar më gjatë dhe me shëndet. Por problemi i shoqërisë tonë është që jetojmë më gjatë, por jemi më me shumë sëmundje, si për shembull demenca, Alzheimeri, Parkinsoni, diabeti, obeziteti, arterioskleroza dhe kanceri. Nëse ne mund të jetojmë me shëndet pa shumë ilaçe, operacione dhe teknologji, kjo ndihmon njeriu dhe shoqërinë. Një kulturë e jetëgjatësisë është e rëndësishme për të kursyer lek dhe për të patur shëndet në shoqërinë tonë. Nëse ne na rrisin deri në 20 vjeç, se nuk e kemi në dorë deri në 20 vjeç rritjen, e kanë prindrit. Që nëse ata do kujdesen dhe do na rrisin shumë mirë deri në 20 vjeç, ne kemi në dorë pjesën tjetër nga 20 deri në përfundim. Dhe nëse ne nga 20 deri në 50 arrim që të
shfrytëzojmë trupin tonë në një mënyrë normale, të mos bëjmë gjëra ekstreme, atëherë do jetojmë shumë më mirë dhe shumë më gjatë pjesën e fundit të jetës, nga 50 e mbrapa. Prandaj jeta herë shkon arrin 78, 80, 90. Gjatë studimeve mbi jetëgjatësinë e njeriut, një tjetër element mjaft i rëndësishëm është edhe ai i ndarjes së gjinive, ku shifrat duket sikur favorizojnë femrat. Le donne sono leggermente più fortunate. Femrat janë lehtësisht më me fat, jetojnë pak më shumë se meshkujt, por nuk ka një formulë për këtë. Femra ka çështjen e hormoneve gjatë menopauzës, pra ndryshon diçka. Prandaj, një ushqyerje e mirë, aktiviteti fizik dhe integratorët janë të domosdoshëm. Por mbi të gjitha, një tolerancë ndaj stresit, ajo që quhet zakonisht reziliencë. Pra, të përpiqesh të tolerosh stresin. Kjo i ndihmon si femrat ashtu edhe meshkujt. Nuk ekziston vetëm një gjë e domosdoshme, por një kombinim të disa elementeve që na ndihmon të jetojmë sa më gjatë dhe më me shëndet. Po të shikojmë, gjinia maskullore është ajo që në kulturën shqiptare përpiqet më shumë për të sjellë të ardhurat, ndërkohë që gjinia femërore është ajo që përballet më shumë me problemet familjare për kujdesin e familjarëve. Dhe ndonjëherë përjetimi i këtyre situatave, ndonjëherë jo shumë të përballueshme nga gjenia femërore, sjell edhe një rënje graduale më të shpejtë se sa gjenia maskullore kur flasim për procesin e jetëgjatësisë. Në fakt, me statistika është më re që gruaja jeton pak më gjatë se bashorti, por megjithatë do të thosha që janë shumë faktor element që ndikojnë në jetëgjatësinë e individit. Pra nuk mund të flasim dhe themi që ndoshta njëra gjenia apo tjetra varet nga mënyra e jetesës dhe nga mënyra se si përjetojmë ngjarjet, sepse cikli i jetës për gjithë secilin është e ndryshme. Dhe detyrimisht varet edhe përjetimi i situatës emocionale. Ne kemi parë që ndryshimet e shoqërisë kanë sjellë një grua në karrierë tashmë, jo më një grua shtëpiake, dhe ndoshta ndonjëherë këto studime duhet tregojnë edhe ndryshimet që kanë ndodhur midis të dyja gjenive. Kërkime për të zbuluar çelësinë e jetëgjatësisë datojnë që në lashtësi, ku mitologji të shumta i bënin njerëzit shekullor, e me superfuqi dhe deri tek të pavdekshëm. Por doktori i njohur i historisë së lashtë, Hipokrati, në kërkimet e tij mbi jetëgjatësinë e njeriut, arriti në një tezë mjaft të besueshme, e cila nuk është kontestuar dhe sot e kësaj dite. Hipokrati njerëzit i kanë ndarë në 3 lloj kategorish, në karbonik, florik dhe fosforik. Njeriu karbonik është një makinë, siç është për shembull xhipi, makinat forta. Kanë kokën e madhe, kanë qafën e shkurtër, gishtat e trash, kockën e trash. Këto janë makina që rojnë 100 vjet pa problem. Por abuzojnë, dhe nëse abuzojnë, mund të dëmtohen dhe mund të shkurtohet jeta nga abuzimi, po jo nga gjenetika. Ndërsa dikush tjetër, siç jam unë për shembull që nuk jam karbonik, jam fosforik, edhe kështu si mua është pjesa më e madhe e njerëzve, nuk e kanë gjenetikisht atë mundësi që të rojnë mbi 100 vjet, por po ta mbajnë veten, mund të arrijnë edhe këta në atë formë, ndërsa pjesat personi i tretë që është floriku, ai është gjenetikisht më i predispozuar të jetojë më pak, sepse ka kockën shumë të dobët, ka organet jo fort të forta, pra është një makinë e ndërtuar në mënyrë më delikate. Në ditët e sotme, është fakt tashmë që jetëgjatësia e njeriut është rritur, por për të pasur një jetëgjatësi normale dhe mbi të gjitha të shëndetshme, është tërësisht në dorën tuaj, por cilat janë këshillat që japin ekspertët tanë për të arritur këtë synim. La nostra salute è soprattutto nelle nostre mani. Shëndeti jonë është mbi të gjitha në duart tona, më shumë se sa tek gjenetika. Ky është mesazhi kryesor. Dhe për të patur më shumë shëndet dhe më shumë vite në jetë, mund të bëjmë shumë gjëra, si për shembull të ham mirë, të lëvizim më shumë, të jemi më empatik dhe të kemi më pak stres, dhe përmes suplementeve bimore për të përmirësuar mirëqenien dhe shëndetin. Vjen shumë keq për kafshët dhe mishi i kuq për shembull është më i dëmshëm se sa mishi i bardhë, sepse krijon më shumë aciditet. Sa më i vogël të jetë mishi, aq më pak i dëmshëm është për njerëzit. Por ne kemi burime të tjera për të marrë proteinat, nuk duhet i marrim nga mishi. Duhet i lëmë kafshët të jetojnë jetën e tyre dhe duhet gjejmë burime të tjera që janë shumë më të mira se sa mishi. Ne kur zbërthejmë mishin, ka shumë probleme në organizëm, që nga stomaku, e zbërthejnë, nuk e zbërthejnë, e përthith, nuk e përthith, ka shumë gjëra. Ushqimet të tjera, pastaj sa më të vogla të jenë kafshët, aq më pak të rrezikshme janë për organizmin tonë.
fruta, perime, zezavate janë gjëra më të mira dhe vajrat esencial, edhe vajrat natyral. Këto janë më të mirat që duhet të konsumojmë. Duhen edhe pak proteina. Nëse gjejmë burimin më të mirë të proteinave, atëherë kemi bërë një mix të gjithave për të jetuar sa më gjatë. Të gjithë do donim që të kishim një gjatësi të plotë, të shëndetshme, por këshilla më e mirë do të ishte të qëndrojnë mirë me veten, të shohin gjërat me pozitivitet, të ndihen mirë me marrëdhëniet e tyre sociale, sepse individi ka nevojë që të jetë në shoqëri, të ketë socializim. Sa më shumë socializim do të thotë gjatësi për individ.